Nesa në gazetën Kosova sot mund të lexoni skandaloze. Si po ka fytyr Shpend Ahmeti tua kërkoj sërish votën qytetarëve në Prishtinë, kur ai gjatë tërë mandatit punoi ekskluzivisht për llogaritë të mafia oligarkëve Devolli, duke ju dhënë tendera leje ndërtimore e tentativa për t'ju dhënë 10 hektar to komunale duke shëtitur në periudhat e tyre. Si e bllokoi Shpend Ahmeti me klikën e tij punësimin e 2000 qytetarëve përmes investimit privat 80 milionësh në tokë private në Prishtinë? A do të përgjigjet penali Shpend Ahmeti me klikën e tij që nuk e lejon punësimin e 2000 qytetarëve në këtë investim kapital në Prishtinë? So para ka marr Shpend Ahmeti nga vëllezërit Devolli për ta bllokuar këtë investim dhe bllokimin e punësimit të 2000 punëtorëve? Si i ka marr ish drejtori urbanizmit Libur Naliu dhe tani deputet në Kuvendin e Kosovës qelcat e 3 shtëpive milionëshe në fshatin ndërkombëtar si dhurat nga vëllezërit Devolli? Lexojeni të vërtetën e gazetën nr. 1 në Republikën e Kosovës të përditshmën Kosova Sot.